Se Allahu xhelle fi ula çdo 1/3 e natës zbret dhe thotë kush kërkon falje, unë do ta fal. Kush më kërkon mua, unë do t'i jap. Mirëpo vallë, Allahu si zbret. Nuzuli apo zbritja e Allahut nuk është bidhati, nuk është me qenien e atij. Se Allahu nuk ka vend, Allahu nuk ka kohë. Koha, vendi, është krijuar nga ana e Allahut xhelle fi ula. Dhe Allahu nuk ka nevojë për këtë, për këtë gjë. Por zbret mëshira, falja e Allahut xhelle fi ula, sepse gjendet një kajde, një rregull në akiden e ehli sunnetit dhe xhematit, në akiden esharije dhe maturidije, çka thot? Inna alladhi ayna al-ayni la ayna lahu wa inna alladhi kayfa al-kayfi la kayfa lahu. Thot, me të vërtetë ai që ia dha vendin vendit nuk ka vend, edhe ai që ia dha mënyrën mënyrës nuk ka mënyrë. Pra Allahu xhelle fi ula është krijuesi i gjithçkajt dhe për atë që e ka krijuar ai nuk ka nevojë.